Pas 12 vjetësh, Komisioni Evropian ndërpreu bikëqyrjen e buxhetit grek, dhe kjo për kryeministrin Kyriakos Mitsotakis nuk mund të jetë gjë tjetër veç se një ngjarje historike. Ky vendim shënon zyrtarisht fundin e krizës së borxheve që nisi në Greqi në vitin 2010, edhe sipas KE-s, shteti grek e meriton këtë, sepse ka përmbushur pjesën më të madhe të angazhimeve financiare që mori përsipër përballë partnerëve të saj të eurozonës. Sytë e Greqisë sipas Mitsotakis tani duhet të drejtohen nga e ardhmja, por duke marrë mësimet e duhura nga e shkuara. 20 avgustu 2022 ine mia historiki mera ke tin Elada ke tus Elnes. 20 gushti është një ditë historike për Greqinë. Vendi ynë po del nga mbikëqyrja e BE-s. Ne tani duhet të shikojmë përpara, për një horizont të ri, për unitet dhe prosperitet për të gjithë. Ky vendim do të thotë fundi i një cikli 12 vjeçar që solli dhimbje për Greqinë, solli stagnacion në ekonomi dhe ndarje në shoqëri. Këto 3 vitet e fundit përbojnë paraprakisht një përgjigje ndaj mësimeve të 12 viteve të fundit. Ata na tregojnë rrugën që ne kur të mos kthehemi atje ku ishim. Ky kapitull i vështirë për Greqinë nisi në vitin 2010 dhe u karakterizuan nga mosmarrveshjet mes Athinës dhe kreditorëve evropian, si dhe rrezikoi për një moment që vendi të dilte nga eurozona. Në lidhje me këtë ka reaguar edhe presidentja e Komisionit, Ursula von der Leyen, e cila përmes një postimi në Twitter është shprehur se ky zhvillim vjen fal vendosmërisë dhe forcës së qytetarëve grek.